Tu gjatjeta, dashur miq, mirë mbrëma, mirë se u gjejmë. Takohemi sonte në takimin ton të radhës për diskutuar për ngjarjet dhe tërmetin e madh që ka goditur rënd themelet e pushtetit, themelet e Shqipërisë, themelet e rilindjes, themelet e Belinda Ballukut, themelet e Edi Ramës, themelet e establishmentit 34 vjeçar në Shqipëri. Ngjarje e madhe, ka dalë një urdhër ka marrë një vendim GKK-ja për të pezulluar nga detyra zvëndës kryeministren Belinda Balluku. Çfarë është duke ndodhur në Shqipëri, si është marrë ky vendim? Informacionet e mia janë se është prerë edhe fleta e arrestit për Belinda Ballukut dhe pritet të dalë nga momenti në moment, por sigurisht kanë llogaritë të tjera. Çfarë po lëviz spaku, si ndihet Rama, për çfarë ka shkuar tek zyra e Edi Ramës Belinda Balluku? A do të mundet më ta mbroj Edi Rama Belinda Ballukun apo jo? Çfarë po ndodh në Shqipëri? A jemi në prag të një lindje të një klase të re politike? A ka lëvizje tek nëndheu i politikës shqiptare? Kush janë aktorët dhe faktorët të cilët në këto momente, ju e dini, e kemi folur gjithmonë, ka disa shërbime sekrete në Shqipëri të cilat janë gati. Në vitin 1990, kur ra regjimi komunist, të gjithë menduan se ndodhi rotacioni, të gjithë menduan se ndodhi ndryshimi, por ishte e njëjta Partia e Punës, ajo e cila në pjesën më të madhe i mori në përgjithësi në kontroll pjesën më të madhe të pikave kyçe të Shqipërisë. Po me Shqipërinë, çfarë do të ndodhi? Çfarë pritet? Të gjitha këto zhvillime vijnë në momentin kur bota është e trazuar, rendi botror është i trazuar, bota po riformatohet, lindja e mesme është e tronditur, paqja në Ukrainë është ndërmjet bisedimeve Trump-Putin dhe ndërmjet këmbguljes e Europës për të qenë e pranishme bashkë me Zelenskin në këtë tryezë. Kinezët me japonezët kanë shkuar në pikën e flakës në detin e Kinës jugut. Venezuela gjithashtu, një deklarat bomb nga Kash Patel, shefi FBI-t, i cili ka sulmuar fuqimisht kartelin e Sinaloas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe të gjithë bashkëpunëtorët e këtij karteli i ka konsideruar armiqt më të përbetuar të Amerikës. A do të mbri FBI në Tiranë? Të tjera të dhënat tregojnë se FBI tashmë ka rrethuar avionin charterin personal të Edi Ramës, ka rrethuar qeverinë dhe shumë hetime të imta po ndodhin për lëvizjet e charterit gjatë këtyre viteve në vende të dyshimta, me ngarkesa dyshimta, me personazhe dyshimta. Që janë këto lajme? Kur bie regjimi i Edi Ramës? Janë dhjetra pyetje. Unë kam sonte të ftuar mikun tim dhe tuajin kolonel Dritan Demiraj, na vjen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Michigani. Mirë se erdhët, kolonel. Nëci, ju faleminderit për ftesën. Kënaqësia është e imja. Kolonel, kemi ngjarje të mëdha në Tiranë, është tronditur Tirana, shqiptarët janë gdhirë sot me lajmin se ka dalë një vendim për të pezulluar nga detyra, pra GKK-ja, dhe spaku bën atë që duhet bënte Edi Rama. Si e lexon në pamje të parë këtë zhvillim në Tiranë? Çfarë është duke ndodhur me rilindjen, me Edi Ramën, me Belinda Ballukun, dhe si e shihni në pamje të parë këtë që po ndodh nga atje ku jeni, dhe pastaj të hymë në detaje dhe të merremi një pas një, hap pas hapi, me të gjitha zhvillimet e tjera. Spari, ky është një vendim i vonuar, duhet ishte ndërmarrë disa muaj përpara zgjedhjeve, por të gjitha kemi ditë, madje jo vetëm që e kemi ditë, por është i regjistruar në rekorde në YouTube, që kemi thënë Belinda Balluku është vetëm çështje kohe, po jepet kohë për të vjedhë dhe zgjedhjet e fundit, zgjedhjet e radhës, e cila për izvërtetës ka një rol të rëndësishëm dhe një peshë të rëndësishme për shkak të parave pa fund që ka vjedhë gjatë gjithë këtyre viteve, jo vetëm ajo, po një pjesë e madhe e drejtuesve të rilindjes, një pjesë e ish-ministrave edhe atyre që sot janë qeveri, ose një pjesë tjetër që janë të gjithë në parlament. Që do të thotë, është një vendim i gabuar. Nuk kemi pas asnjë dyshim, unë personalisht apo i vonuar. Edhe ju është i vonuar, i cili me gjithë përpjekjet e dështuara të Edi Ramës dhe të një pjesë të madhe brenda spakut dhe GJK-s është e pamundur për shkak se investimi amerikan
në mënyrë të veçantë investimi amerikan. Jo investimi europian. Edhe investimi europian është i rëndësishëm, por investimi amerikan dhe etusët të cilët janë sot aktualisht, të cilët dublojnë një pjesë të dosjeve shqiptare, pra flasim gjithmonë për persona cilët janë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e kanë bërë të pamundur shmangjen e këtij arresti. Dhe pa diskutim që marrja nën hetim e Belinda Ballukut është fillimi i fundit të regjimit Rama. Fillimi i fundit të regjimit Rama. Kolonel, të shohësh dosjet e Belinda Ballukut, dosjet e kartelit të rilindjes, të shohësh se çfarë bëhet aty me këto tenderat e paracaktuar, qindra miliona dollar, qindra miliona euro në duart e Belinda Ballukut, e cila po të shikohet tek mënyra se si komunikon me varësit e saj, mënyra se si komunikon dhe trajton Palloshin, kryeministrit i thot Palloshi, varësit, shefit të saj i thot Palloshi. Nuk duket se ka ndonjë intelekt të lartë, kolonel, nuk duket se ka ndonjë peshë specifike mentale, ndonjë kapacitet filozofik. Si mendoni, kolonel, si është e mundur që gjitha këto qindra miliona euro të lihen në duart e një personi e cila, sipas hetimeve dhe dosjeve që i njohim nga burimet nga Spaku dhe nga GKK-ja, nuk na pas kanë vjedh, por edhe na pas kanë vra, pra ne rrezikojmë të na shëmbet nesër tuneli. Jo vetëm kanë shtu tendrat dhe kanë vjedh paret, po pas ka probleme me hekurin, pas ka probleme me betonin, pas ka probleme, pra akoma është duke u diskutuar a mund të hymë tunelet në zej tuneli për fund, apo jo, pra këta nuk janë vetëm hajdut, këta janë dhe vrasës. Si mendoni, kolonel, ka rasi këtu që gjithë kjo i lihet në dorë një personazhi si kjo? Unë besoj që latë jashtë ndoshta pa dashje dhe një element të tretë. Cekët dy element shumë të rëndësishëm. Ju lutem për më. Spari elementi i parë është pyetja, përgjigja e pyetjes. Si ka mundësi, jo vetëm këto dy pyetjet, po që janë këto njerëz të cilët gjatë gjithë 4 administratave, 4 qeverive të Edi Ramës janë emëruar në pozicionet më të rëndësishme. Edhe pikërisht kjo është përgjigja e kësaj pyetje i e përgjigje edhe dy pyetjeve tjera. Janë të gjithë njerëz që kanë ardhur atje në favor të shërbimeve që i kanë bërë atij dhe e kemi cek në detaje në emisionin e fundit që bëm bashk. Këto janë njerëz që kanë ofruar çdo gjë, në mënyrë të veçantë flasim për femrat e qeverisë Rama. Dhe së dyti janë persona të cilët nuk i njeh askush në shoqërinë civile, pa asnjë lloj kontributi shoqëror, akademik, pas një lloj kontributi në të gjitha fushat ku kanë drejtuar, pra është një qeveri e cila është drejtuar nga drejtues ignorant me mangësi të theksuara, shkollore, akademike, profesionale, por që baza për Edi Ramën është servilizmi dhe byllëkërpirja. Edhe nuk po më vjen turp fare ta përmend të shpreh, sepse ato përmendin fjalor ordiner që nga kryeministri, që nga zëvendës kryeministrja e me radhë. Së dyti, pa diskutim që janë vrasës, sepse ky korrupsion galopant, korrupsioni në mjekësi, korrupsioni në shëndetësi, korrupsioni në sistemin e edukimit, korrupsioni në infrastrukturë, janë të gjitha të lidhura me sigurinë, pafësia për ta menaxhuar, për ta kontrolluar situatën dhe rendin publik, lënia e sigurisë publike në duart të krimit organizuar, lidhje dhe frikshme të gjithë qeverisë, të gjithë ministrave, nga Palloshi e deri te Palloshet dhe Palloshet e tjera poshtë, me krimin organizuar dhe strukturat e policisë dhe të shërbimit inteligjent në dorë të personave me pikpyetje shumë të mëdha, të gjitha janë rrezik dhe kërcënim për jetën e qytetarëve, të cilët vjedhin nga mjezi darkë. Dhe këtu futet edhe vjedhja në tunelin e Llogaras, ku mund të rezultojë në të ardhmen, inshallah nuk ndodh, po me aksidente të cilat mund të shkaktojnë vdekjen e qytetarëve. Tani ka dalë edhe dosja e Unazës Madhe, Llogaraja, po hapen çdo ditë dosje të reja
të pafundme dhe kjo është diçka që është rënditse, duke patur parasysh se në këtë vend kolonel nuk është se ka ndodhur shpesh që dënohen njerëzit, as nuk ka ndodhur shpesh që dënohen në majet e larta të pushtetit. Belinda Balluku me njëherë, pasi është njoftuar me këtë vendim të GKK-s, ka shkuar për disa orë, është strehuar tek zyra e Edi Ramës, mendoni se po e kërcënon, mendoni se po kërkon prej tij mbështetje, apo mendoni se janë duke ndarë rolet përpara stuhisë së madhe? Pa diskutim që po e kërcënon, për shkak se pavarësisht faktit se Belinda Balluku, një njeri anonim që se ka ditë kërkush as emrin, imagjinoje, Belinda Ballukut i jepet në dorë investimet strategjike, infrastrukturore, energjetike, por jo vetëm të vendit, madje ajo ka qenë si drejtuese e qeverisë, se Palloshi ka vite që nuk drejton asgjë. Vetëm shkon edhe me atletet bardha, bën si Karagjos në për kryeqytetet e gjithë botës, nga një anë, dhe nga ana tjetër lejon rrumpallën të vazhdojë në Shqipëri, duke përkeqësuar jetën shoqërore, ekonomike të Shqipërisë, duke i varfruar dhe duke në mënyrë të organizuar, duke drejtuar një fushat largimesh masive të shqiptarëve jashtë shtetit, me qëllim plotësimin e agjendave të huaja në shërbim dhe në kurriz të popullit shqiptar. Pa diskutim që është duke e kërcënuar. Me çfarë e kërcënon kolonel? E kërcënon sepse një pjesë e madhe të gjithë këtyre projekteve mos kesh as dyshimin më të vogël që porosia është dhënë me telefon ose me gojë nga Edi Rama. Dhe unë këtë e kam informacion shumë të sigurt. Për të mos lënë gjurmë, ai nuk firmos vendime qeveritare ose shpresa për të cilat nesër mund të vërtetojnë akuzat e bashkëpunëtorëve, të cilët ai në çdo rast i shet, vetëm për të shpërtuar veten e tij. Pra ka instrumenta për ta kërcënuar kryeministrin, dhe në këtë rast Edi Rama, kolonel, është duke aktruar, mendoni, për mbrojtjen e tyre, apo për t'i treguar grupeve që qëndrojnë pas Ballukut apo klaneve brenda Partisë Socialiste? Mendon kolonel se Rama është duke aktruar në mbrojtjen e Belinda Ballukut, apo është i vendosur që ta mbrojë atë sepse duke e mbrojtur atë mbron veten e tij? Pa diskutim që është duke aktruar, por në rastin konkret nuk ka çfarë të bëjë se çdo gjë është jashtë kontrollit të Edi Ramës. Po t'ishte për Edi Ramën, Belinda Balluku dhe shumë hajdut të tjerë të rilindjes do të vazhdonin të drejtonin në qeverinë shqiptare, por është opozita e cila përjes vërtetës, pavarësisht faktit që nuk ka një numër dhe një sasi të caktuar, e cila në fakt në çdo rast. Dhe më lejo këtu të cjell në vëmendjen tuaj rastin e deputetit Belind Klliqi, i cili puna e të cilit bëri të mundur dënimin e Erion Velis, faktimin e të gjitha vjedhjeve. Por nuk është vetëm Belind Klliqi, është një sër mase, një mase madhe deputetësh të opozitës, jo vetëm Partisë Demokratike, por edhe të partive tjera të cilët kanë qenë të përfshirë. Për shembull Agron Shej, i cili nga mjezindar. Por ajo që vlen të theksohet në këtë rast, me që ka lidhje me këtë pyetje, është, më lejo të siguroj që situata në Partinë Socialiste është jashtëzakonisht e keqe. Do me thënë, nuk ka asnjë lloj besimi për Palloshin. Palloshi sot konsiderohet si njeri i pabes, njeri i cili shet çdo njeri. Dhe të mos harrojmë që Palloshit i dihen jo vetëm këto problematika të cilat kanë dalë në media, por edhe një sër problematikash të tjera të cilat ose kanë dalë në media pjesërisht, ose janë në hetim nga Departamenti i Homeland Security-t, i FBI-t, madje edhe nga disa agjenci të tjera, për shkak se lidhja e grupeve të drogës, e krimeve, pra grupet transnacionale të trafikut të drogës, janë të lidhura jo vetëm me këto grupe, po janë edhe me grupe tjera të cilët janë objekt i punës, hetimit dhe misionit të Agjencisë
inteligjente më të madhe në botë. Duke patur parasysh që jemi në një moment si ky, a mendon kolonel se arrestimi i Belinda Ballukut, me sa duket gjasat janë që ajo është duke shkuar drejt arrestimit, sa do ta trondis kjo pushtetin e Edi Ramës? To a themi shqiptarëve, a ka një regji të mirë kontrolluar, SPAK, GKO, lëvizjet politike, për të kontrolluar atë që mund të ndodhë, pasojat domino, efekti domino i arrestimit të mundshëm të Ballukut? Ka një regji më të madhe, apo do të shkojnë gjërat kështu në tym, në ajër? Shqiptarët po presin. Po bie Edi Rama, po bie ky, do goditet opozita, do goditet maggjoranca, me sa duket SPAK-u po ecën, po shtrëngon një vit këtej, një vit këtej nga ana tjetër. Ka lojtar të tretë që po luajnë në rajon, sa do ndikohet dhe ku do shkojnë shqiptarët? Kemi sinqert me ju, po t'ishte për SPAK-un edhe për GKK-on, edhe për këto agjencitë e tjera shqiptare, do të duhej që sot një 15 deputet apo ish ministra dhe ministrat qeverisë Edi Ramës të mos ishin, nuk du t'ishin fare as në parlament, as në qeveri, po as si në rastin e Mimi Kodhelit e disa Kodhelave tjerë, as në gjendje të lirë. Pra, janë harruar. Unë nuk kam as një besim tek drejtësia shqiptare. Është pikrisht presioni amerikan. Se po të them presioni europian, nuk mund të them presionin europian me gjithë këto probleme lumë që është qeveria shqiptare, dhe unë nuk mund të besoj Ursula von der Leyen e kompani që vinë mashtrojnë shqiptarët. Po jo, tjetër, ajo Marta Kos që thot keni bërë arritje të mëdha, po. Ritmi reformave dhe qeverisë Rama, ka të i kaluar dhe Gjermaninë e Britaninë e Madhe, kuptoti çfarë tallje me qytetarët shqiptar që vidhen nga mjezindarë. Me një qeveri që ja ka kaluar dhe regjimit të Enver Hoxhës. I ke parë seancat e parlamentit, Niko prej leshi nuk guxon me leju me fol as një fjali për faqësuesit e opozitës. Nuk i let flasin as një fjali. Do me thonë, po përballet Shqipëria, se ato janë përfaqësuesit që ka zgjedhur populli. I pëlqejmë si pëlqejmë, ato janë përfaqësuesit. Unë nuk kam mundësi. Nxjerr Berisha, kolonel, si kanë nxjerr populli. Jo, nuk po flas vetëm për Partinë Demokratike. Po flas se kodi zgjedhor nuk ka votu populli. Kodi zgjedhor ka zgjedh ato që do Edi Rama dhe ato që do Berisha. E kam fjalën diku tjetër, nuk po flasim tani se kush është zgjedh dhe si është zgjedh. Po flasim për zërin e opozitës. Dum apo s'dum ne, ata janë përfaqësuesit të cilët po përballen me krimin, po përballen me denoncimin e vjedhjeve, po përballen brenda mundësive të tyre që kanë. Nuk ju lejohet as minimumi fjala e lirë në parlamentin shqiptar. Dhe pikërisht këto janë elementa të cilat duhet i shohin Ursula von der Leyen dhe gjithë drejtuesit e Bashkimit Evropian, të cilët paftyrësisht e presin palloshin atje, dhe jo vetëm që e presin, por edhe mbështesin, sepse ai tashmë ka aftësinë për shkak të qëndrimit gjatë pushtet për t'u njoftë, për t'i manipuluar, po edhe për t'i rekrutuar dhe për t'ia bërë qefin me të gjitha format, të ligjshme dhe të paligjshme. Kolonel, thatë që kjo që po ndodh se ka vullnet amerikan dhe ka presion amerikan. Tjetë për këto zyra tona, as për 500 vjet nuk i hyjëm këtyre, dhe kjo është 100% ajo që unë jam dakord 100% me ju. Vërtet mendoni, kolonel, se Rama largohet me fjalime në parlament? Çfarë i sugjeroni? Çfarë duhet bëjnë shqiptarët? Çfarë duhet bëj opozita? Çfarë duhet bëjnë gjithë ata që janë kundër? Nuk ka rëndësi, janë dakord me këtë, janë dakord me atë, janë dakord me deputetët kush i ka zgjedh Berisha, apo i ka zgjedh populli, i ka zgjedh Rama, apo i ka zgjedh populli. Jemi përballë një fakti. Fakti është përballë kemi një kartel anti-shqiptar që po na vdes, po na vret, po na vjedh. Dhe nga ana tjetër kemi një popull i cili është komplet i dorëzuar dhe po arratiset çdo ditë nga vendi.
Vullneti Amerikan është që këta të goditen. Ju e thatë dhe unë dakord jam. Nuk ka zyrë në Shqipëri të godasi këta pa vullnetin atyre. Çfarë duhet të bëjnë shqiptarët në këtë moment, kolonel? Sepse po dalin 7-8 palë, unë jo thash ka shumë shërbime sekrete në Ballkan që po luajnë, 7-8 palë po dalin dhe duan të kapin momentin. Çfarë duhet ndodh? Çfarë duhet presin shqiptarët? Të rinë shtëpi dhe të bëjnë gallat nga Facebooku, apo duhet të mobilizohen, duhet bashkohen, duhet, nuk e di. Si e shikoni ju? Absolutisht që Edi Rama nuk largohet nga fjalimet e deputetëve të opozitës të gjitha partive të vogla, që nga Sheaj, që nga Halla e Tikut, por jo vetëm. Diskutohet kjo. A çfarë do të bëjë opozita? Opozita e di vetë se çfarë do të bëjë, se unë jam përfaqësues i opozitës, por unë mendoj që populli opozitar, se unë e di që nuk jam përfaqësues i opozitës, populli që urren këtë qeveri, populli që do të shpëtojë nga ky moment, a mendon që duhet bëjë diçka? Populli duhet bëjë atë që kemi bërë unë e ti. Gjëja më minimale, më modeste që kemi bërë unë, ti dhe familjet tona, dhe një grup i madh miq dhe mshet si shtan, jo vetëm në Amerikë, Britaninë e Madhe, por edhe në Shqipëri, që kemi votuar forcat e djathta politike. Pra, kemi votuar kundër këtij regjimi. Pra, ne kemi bërë punën tonë. Minimumi. Problemi është i një mase të madhe, e cila injoron zgjedhjet dhe pranon mposhtjen, vjedhjen, shtypjen, duke thënë që të gjithë njësoj. Jo, nuk janë të gjithë njësoj. Në mënyrë absolute nuk janë të gjithë njësoj. Sepse nuk mund t'jem dritan dhe mjera njësoj, me dikë tjetër kur ti se ke provu. Në fakt, unë edhe për ato 4-5 muaj që kam qënë, jam i provuar që në një kohë rekord kam pastruar drogën e Shqipërisë. Është e gjitha e faktuar, madje për një 3 muaj qëndrimi, Dolce Vele bëri 2 emisione. Bëri 2 emisione për rolin e ministrit brendshëm, duke deklaruar, për edhe me një fjali. Pra në Shqipëri, vërtetohet thënia që nëse ministri i brendshëm nuk është i përfshirë me trafikun e drogës, në Itali dhe në Greqi nuk kalon asnjë kilogram drogë. Ke parti në portin e Durrësit, sot po bëhet nami nga grupet e trafikut të kokainës. Shqiptarët po bëjnë nami në Amerikën Qendrore dhe në Amerikën Latine. Në Britaninë e Madhe, Holland, Belgjik në portet kryesore, Itali, Francë, Spanjë. Ke partit kapet në 1 kilogram drogë në portin e Durrësit, ose në pikkalimin kryesor të trafiqeve drogës në Elbasan. Edhe po u kap në 1 kile ka kalu kamioni. Në Elbasan, jo, sepse vetë policia, dogana, Ministria e Financave, janë të lidhura, ju shërben karteleve, marrin pjesën, marrin përqindjen. Jo vetëm kaq, por individ të cilët kanë qenë përgjegjës në këto institucione, sot i ketë promovuar në majet më të larta. Sepse çdo gjë është e lidhur, asgjë në Shqipëri nuk është e rastishme. Dhe pikërisht në këtë pikë hyn roli i diasporës shqiptare amerikane, e cila ka bërë një punë të jashtëzakonshme, dhe kjo nuk diskutohet që nuk është objekt i analizave dhe i analizave televizive, por që kemi bërë një punë të jashtëzakonshme dhe një rol shumë të madh në identifikimin e këtyre problemeve dhe në sensibilizimin e administratës Trump, e cila jo rastësisht gjatë këtyre 2-3 muajve të fundit po merret me drogën, po merret me trafiqet, me kokainën, nga njëra ka Korea Veriut, nga njëra anë Korea Veriut, nga ana tjetër Kina, e cila po fut fentanilin, nga ana tjetër Kolumbia, Ekuadori, Panamaja, Venezuela, që është kryesorja, kuptohet. Venezuela ka, në shtesë të drogës, ka dhe problematika tjera, cilat ju i dini shumë mirë, por që është pikërisht roli i diasporës shqiptar-amerikane nëpërmjet shqiptar-amerikanëve që punojnë në këtë agjenci dhe bashkëpunimit ton, që ka filluar zhvendosjen e këtyre ujrave të pista me objektiv zëvendësimin e ujit të pistë me një ujë më të pastër,
i cili do të krijojë edhe kushtet që Shqipëria të avancojë më shpejt në rrugtimin e saj euroatlantik. Kolonel, thatë diçka të rëndësishme dhe sigurisht e vlerësoj kontributin e diasporës në Amerikë, jam i vetëdijshëm edhe unë jam i informuar, i mirë informuar nga ju dhe jo vetëm për rolin dhe punën e madhe që po bëhet për të hedhur dritë ndaj të vërtetave që po ndodhin në Shqipëri tek administrata amerikane atje. Në fakt, para 24 orëve apo 48 orëve, shefi i FBI-t, Cash Patel, ka dalë me disa fjalime bomb lidhur me armiqtë e Amerikës, të cilët po e mbysin me drogë, me fentanil, siç e thatë, dhe në të njëjtën kohë në Tiranë kanë filluar hetimet e FBI-t për lëvizjet e avionit personal charter të Edi Ramës, duket qartë që pak nga pak Shqipëria po hyn tek organizatat armike të atyre që i kanë thënë shqiptarëve se i kemi aleati strategjik amerikan. Se këta kshu i kanë thënë shqiptarëve ka 34 vjet. Arrestimi i Ballukut, dua të hedhim dritë shkurtimisht, kolonel, se njerëzit mira, njerëz që na shohin, kanë hallin që ju djeg shpirti i tyre, ndoshta nuk i kanë të njëjtat interesa me mua, me ju. Ata duan të dinë dy gjëra, një, kolonel, arrestimi i Ballukut dhe i të tjerëve. Kush ka bërë keq në këtë vend dhe kush i ka bërë keq Amerikës që ka ndikim Shqipëri, duam apo s'duam. E rrëzon Edi Ramën apo jo? Kur do rrëzohet Edi Rama? Këtë duan të presin shqiptarët. Dhe e dyta që është më e rëndësishme, këta do ikin dhe do gëzojnë parat e tyre, janë 10 miliarda, a kanë një hapësirë që t'u konfiskohen parat, do i kthehet në i lek shqiptarëve, apo do t'i thuhet vazhdoni sepse kaq kishin mundësi. Si e shikon? Unë nuk futem tek kategoria e njerëzve që caktojnë data sot dhe nesër. Jo data, nuk po flas për data, flas në logjikën. Jam shumë i kujdesshëm për shkak se dua të vazhdoj gjatë të jem në kontakt me opinionin publik, me shqiptarët e mi, jo vetëm Shqipëri, por edhe në vendet e tjera, Kosovë, Maqedoni. Pa diskutim që rënia e Edi Ramës është e pa kthyeshme, është e pa diskutueshme, sepse i kishte të gjitha format dhe mundësitë që të bënte një largim të kujdesshëm nga politika, është e pa imagjinueshme, unë do të thoja as pak e zgjuar nga Edi Ramës, që nga një mandat në mandatin tjetër rrit përqindjen e vjedhjeve të zgjedhjeve, rrit përqindjen e përfshirjes së krimit organizuar dhe të personave dhe persona përfshirë në krimet ndryshme për grumbullimin e votave në funksion të organizatës kriminale Rilindje, është e padiskutueshme rënia e tij. Kjo për shkak se tashmë interesat e Shtetit Bashkuar të Amerikës në Ballkanin Perëndimor dhe në mënyrë të veçantë në Shqipëri përputhen me një pjesë të këtyre objektivave, por nga ana tjetër nuk ka diskutim që futja në burg e Ballukut dhe disa deputetëve të tjerë që kanë pas poste ministrore në qeveritë e kaluara, qeverinë e 3 Rama, në qeverinë e 2 Rama, nuk ka diskutim që do të ketë efekte negative për zbërthimin edhe më të shpejt të kështjellës rërës, kështjellës krimit që e quhen veten Rilindje. Dhe në këtë këndvështrim, pa diskutim që edhe konferenca për shtyp, edhe deklaratat e zëdhënëses së Shtëpisë Bardh, edhe të Departamentit Homeland Sigurisë Kombëtare, Departamentit Sigurisë Kombëtare, të Departamentit Drejtësisë dhe në mënyrë të veçantë të drejtorit të përgjithshëm të FBI-s, dhe këtu nuk po citoj Agjencinë Qendrore të Inteligjencës, e cila nuk bën deklarata, por bashkëpunon me agjencitë e tjera për t'i dalë deri në fund të hetimeve, dhe fatmirësisht në disa nga hetimet kryesore dalin një pjesë e individëve, përfshi këtu edhe ndonjë politikan shqiptar, të cilët e kanë të pamundur të fshihen brapa bregëve të zyrtarëve të Bashkimit Evropian. Besoj që sot do të na japësh mundësinë edhe për të diskutuar se ku qëndron politika e jashtme e Shtetet Bashkuara të Amerikës në raport me Bashkimin Evropian,
a ka pika për plasje, apo janë në një val me njëra tjetën, dhe ku konvergojnë këto pika të ndryshme në raport edhe me liderin me palloshin e Shqipërisë. Po, të falenderoj, ne e kemi zakon, kolonel, edhe unë kur flas vet, edhe kur ju kam ju të ftuar, e kemi zakon që bëjmë një miksim ndërmjet asaj që ndodh në makro dhe asaj që ndodh në mikro këtu në Shqipëri, që të kuptojnë njerëzia, populli ynë i dashur, të kuptojnë se si lidhen gjërat me njëra tjetrën. Vazhdimisht ne kemi nisur me botën dhe kemi hyrë në Shqipëri. Sot e nisëm me Shqipërinë me tërmetin e madh që ka rënë, tashmë të shkojmë ke loja e madhe, në mënyrë që loja e madhe të lubrifikojë tërësisht këto që ne sapo i tham tani, sepse kur del shefi i FBI-t në Amerikë, në të njëjtën kohë kur ka hetime në Tiranë, që ne jemi në luftë të hapur me armiqtë e Amerikës, do thotë që kjo është deklaratë shumë e madhe. Tashmë duket qartë që Tirana është duke u trondit dhe ju thatë diçka shumë të rëndësishme, kolonel. Ky nuk është aq i zgjuar Edi Rama, se po të kishte qenë i zgjuar, do kishte ikur. Me kujdes. Kjo do të thotë që ky nuk ikën, do të thotë që nuk e lën të iki, do të thotë që ky është në lojëra më të mëdha. Tani ti kuptojmë pak lojërat e mëdha. Në këtë moment janë shumë pikat nxehta. Më nxehta është Ukraina, që është duke u diskutuar tash për këtë moment. Cilat janë të dhënat, kolonel? A kemi një takim, apo një marrëveshje sekrete, apo një diskutim në dhoma të padukshme nga të gjithë ndërmjet presidentit Donald Trump dhe Vladimir Putinit për Ukrainën, apo shkojmë drejt fundit të konfliktit të Ukrainës dhe cili është roli i Europës në këtë moment, e cila nuk po pranon në asnjë mënyrë dhe po e refuzon hapur çdo lloj vendimi të marrë pa praninë e tyre dhe pa praninë e Zelenskit. Çfarë po ndodh më konkretisht në këtë moment? Pa diskutim që po, kemi negociata të fsheta, intensive, jo më larg se dje. Mund të themi që ka përfunduar 72 orëshi i fundit, në të cilin, përgjatë cilit ambasadori rus në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka qenë 3 ditë në Florida, në Mar-a-Lago, duke analizuar, duke diskutuar, duke negociuar një plan për të cilin është informuar edhe Bashkimi Evropian, edhe Ukraina, me 28 pika midis përfaqësuesve më të afërt të presidentit Trump dhe ambasadorit rus. Ka negociata dhe pa diskutim që në këtë këndvështrim, pavarësisht është njoftuar Bashkimi Evropian, Bashkimi Evropian nuk ka më peshë për të përcaktuar, për të qenë decisive në zgjidhjen e këtij problemi. Për arsye se kemi dy qasje keqësisht kundërta kreshnik. Nga njëra anë, kemi vizionin e administratës amerikane, krejt ndryshe nga vizioni administratave të kaluara, për një përplasje me Federatën Ruse, e cila nuk ka sjellë asnjë rezultat, por vetëm humbjen e miliardë dollarëve dhe përkeqësimin në nivelin më keq të mundshëm të 5-6 dekadave të fundit marrëdhënieve midis dy superfuqive, dhe nga ana tjetër, qasjen e presidentit Trump, Marco Rubios për jo vetëm, të cilët duhet të gjejnë zgjidhje duke marrë në konsiderat edhe situatën, edhe sigurinë e Federatës Ruse, pra kërkesat e Federatës Ruse. Dhe pavarësisht se një pjesë të madhe të njerëzve nuk ju pëlqen kjo që them unë, si një njoftës shumë i mirë për te modestisë të situatës në këtë konflikt, rrënjve të situatës rrënjve të këtij konflikti, e kam thënë që ky konflikt do mbyllet në termat e Putinit, që janë 4. Neutraliteti i Ukrainës, denazifikimi, demilitarizimi dhe njofja e krajinave që ka marrë në kontroll. Madje, presidenti Trump me shumë zgjuarsi po përpiqet që të negociojë gjysmën e këtyre tokave. Por Zelenski si një papet i këtyre 5 drejtuesve të Bashkimit Evropian, të cilin nuk e lejnë, sepse e kontrollojnë. I bën presion në Europë, po thonë. Zelenski dhe administrata e tij kanë vjedh 10 miliardë dollar të parave amerikane
taksapaguesve amerikan dhe taksapaguesve europian. Nuk Dhe me kalon qëllim, lehtë kjo mendon. urdhëro? Nuk kalon lehtë kjo mendon të vjedhësh taksat e tyre. Po s'ka si shans më të kaloj lehtë, sepse gjithë miliardat e investimeve, kam thonë në emisionin e kaluar, unë kam djeni shumë të hollësishme se ku janë investu, po ky nuk është objekti i këtyre emisioneve. Në qoftë se dikush ka dëshirë të shikoj se ku janë investu miliarda euro të Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, shkoni se i keni në jugun e Turqisë, i keni në Florida, i keni në Mosk, i keni në, jo në Mosk, i keni në Londër dhe në Paris. I keni gjitha investuara në real estate atje dhe në hotele, edhe në Spanjë. Kështu që këto janë tashmë resorte turistike të Zelenskit, po qartë. Këto janë tashmë jo vetëm të Zelenskit, po të ish ministrit të mbrojtjes, ish ministrit jashtëm, Kulebës dhe jo vetëm. Ndërkohë po vdes atje po. Por t'i përgjigj pyetjes tuaj. Po. Presidenti Trump është duke përpjekur maksimalisht për ta përmbyll këtë konflikt. Dhe sigurisht Bashkimi Evropian nuk është i interesuar për ta përmbyll. Nga njëra anë tenton të grumulloj fonde, para, sfundmi dështoi edhe një paket për 134 miliard eurosh për të mbështetur Ukrainën, ndërkohë që Ukraina, shtetasit dhe ushtarët e Ukrainës në mënyrën më kriminale të mundshme janë lënë edhe pa mjete, edhe pa ushqime, edhe pa armatime, edhe pa mbështetje ushtarake, edhe pa mbështetje ajrore. Vazhdojnë masakrohen për të kënaqur orekset e liderëve të Europës. Dhe pikërisht kjo është vizioni i Shtetit Bashkuar të Amerikës, do ta përmbylli këtë sepse kjo është e papranueshme nëse do të vazhdojë edhe disa muaj më tej. A mund themi pra kolonel se po ridizenjohet struktura apo arkitektura gjeopolitike e Europës pa miratimin e Brukselit dhe a kemi të bëjmë vërtet me një marrëveshje Donald Trump, Vladimir Putin, apo është një presion i të dyve për t'i thënë Europës që duhet shpejtojë drejt një marrëveshje për ndalimin e luftës në Ukrainë? Presidenti Trump e ka deklaruar qartazi, ne nuk mund të injorojmë kërkesat apo nevojat e Federatës Ruse, nuk mund të injorojmë të mos bashkëpunojmë me një superfuqi ushtarake siç është Federata Ruse. Sigurisht që partnerët kryesorë të Shtetit Bashkuar të Amerikës nuk ka diskutim që është boshti Washington-Bruxelles, por duke parë qasjen e liderëve dhe madje edhe sekretari i shtetit, edhe presidenti Trump e kanë deklaruar haptazi, ndërkohë që unë përpiqem për gjithë format dhe metodat, këto i hedhin benzinë zjarrit. Dhe pikërisht është kjo hedhje benzinë zjarrit, ndërkohë që s'kan edhe kapacitete për ta bërë, e ka bërë që presidenti Trump të shmangi qasjen e tyre. Ato kanë dështuar, ju e keni parë për gjatë këtyre 10 muajve të fundit, ato janë përpjek me gjitha format për të krijuar një koalicion për të futur Shtetet e Bashkuara të Amerikës në ballë të kësaj përplasje, por me shumë zgjuarsi Trumpi problemi nuk e ka sot me Federatën Ruse. Amerika po përgatitet për një përplasje të madhe e cila duket qartazi me njëherë mas takimit që presidenti Trump bëri në Japoni me kryeministren japoneze, e cila si duket është fut në ballë të këtyre përplasjeve me qëllim vazhdimin ose krijimin e kushteve të kësaj aleance, e cila njihet për shembull Quad, në cilën përfshihet edhe India, për një përplasje të mundshme me Australia, po. Në qoftë se Europa, kolonel, mbetet jashtë kësaj marrëveshje për Ukrainën, a mund të themi se ajo do ta humbas rolin e saj historik në rendin e ribotuar? Unë besoj që Bashkimi Evropian i ka pas të gjitha mundësitë që të projektoj një fuqi më të madhe, jo vetëm ushtarake, cilën nuk e projekton dot për momentin, por edhe diplomatike. Dhe pikërisht duke mos qenë krejtësisht në një linjë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me qasjen e presidentit Trump, nuk ka diskutim që roli i saj është dobësuar. Por parë në nivel global, nuk ka diskutim që 4 qendrat kryesore gjeopolitike ose të fuqitë më të mëdha janë
Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kina, Bashkimi Evropian dhe Federata Ruse. Dhe në mënyrë që ekonomia botërore të avancojë më tej, do duhet që të katra këto forca ose bloqe të gjenin kushtet ose gjenin gjuhën e përbashkët për të koegzistu me njëra tjetrën dhe për të gjetur format dhe metodat për t'i shtencionu këto situata në mënyrë që të mos shkojnë në një përplasje të mundshme, siç kemi rastin konkret, mbylljen sa më shpejt të konfliktit midis Federatës Ruse dhe Ukrainës dhe shmangjes së një përplasje të madhe midis Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe të Kinës. Bukur shumë. Deri në këtë moment, kolonel, kemi patur nxjerrje dhëmbësh dhe tregim muskuj shumë të fortë, madje mund të themi edhe në termat shumë të rrezikshëm, ka njoftuar për prova bërthamore Rusia, është përgjigjur Amerika me kërcënim bërthamor gjithashtu dhe në të njëjtën kohë një lojtar aleat i amerikanëve, siç ishte Japonia, gjithkohës ka qenë pothuajse e heshtur, apo e fjetur, apo në distancë, apo duke kontrolluar. Tashmë Japonia po kthehet me një zhurmë të madhe, po kthehet me një tronditje të madhe, deklarata e fundit e kryeministres për Kinën, në qoftë se do të arrini të prekni Tajvanin, do të përballeni me diçka të tmerrshme. A mund të themi, kolonel, se Amerika po i thot dhe po i kërkon të gjithë atyre që janë aleatët e saj sot të pozicionohen hapur dhe qartë, apo është thjesht një ditë që u gdhi Japonia dhe vendosi të armiqësohet me Kinën? Përpara se të analizojmë situatën gjeopolitike të Japonisë, do duhet kthehemi të lexojmë artikullin 9. Artikulli 9 i Kushtetutës japoneze, e cili e përcakton qartë rastet kur Japonia, që nga momenti që mori vendimin për krijimin e forcave vetmbrojtëse, të cilat jo pa qëllim quhen vetmbrojtëse, janë forca të cilat nuk do të rrezikojnë më vendet për qark. Duket qartë që kryeministja e re, e cila vjen nga krahu i ekstremit djathtë, është një kryeministre e cila ka për qëllim për të ndryshuar kushtetutën e Japonisë nga një anë, por nga ana tjetër edhe duke tentuar të projektoj forcë. Kemi një zhvendosje gjatë 5-6 viteve të fundit të strategjisë ushtarake dhe doktrinës ushtarake të Japonisë, e cila në mënyrë shumë të përshpejtuar është duke rritur kapacitetet jo vetëm në det dhe në ajër, por edhe në tokë, pra duke përgatit një forcë mbrojtëse e cila do të projektoj fuqi dhe do të jetë aftë për të zhvilluar operacione sulmuese. Por duhet mos harrojmë vitet 1910-1945, kur Japonia perandorake në mënyrën më kriminale dhe terroriste të mundshme pushtoi të gjithë rajonet e Azisë Juglindore, përfshi këtu Gadishullin e Kores, përfshi një pjesë të madhe të Kinës, si pasojë së cilës Kina humbi afërsisht 10 milion qytetarë. Marrja dhe punësimi i grave korane dhe grave kineze si prostituta në ushtrinë e Japonisë në shtëpitë e tyre publike është një nga çështjet kryesore, përplasjet kryesore që kanë edhe Korea e Jugut, edhe Korea e Veriut dhe Kina. Dhe në këtë këndvështrim, Japonia, pavarësisht se është përpjek të shfaqet pacifiste, sot në shkelet të gjitha konventave, përfshi këtu edhe artikullin 9, ka bërë thirrje Shtetet Bashkuara të Amerikës për dislokimin e armëve bërthamore. Dhe unë gjykoj që kjo retorik e kryeministres japoneze e javës fundit është shumë e rrezikshme, sepse nuk do të bëj asgjë tjetër përveç se po krijon kushtet për fillimin e një konflikti nga i cili askush nuk do të dali më i humbur se Japonia. Japonia, me sa duket, e ka harruar edhe Hiroshimën, edhe Nagasakin, edhe humbjen e miliona ushtarëve pas firmosjes marrëveshjes armpushimit në 45-ën dhe humbjes një pjesë të madhe të territorëve të saj. Shpresojmë që kjo mos ndodhi, edhe shpresojmë që kam besim të plot kreshnik tek vizioni i presidentit Trump. Edhe kjo është një zgjuarsi tjetër, zhvendosje komplete politikës jashtme të administratës Trump,
ketë ndryshe nga administratat tjera, duke e fuqizuar posçërin e tyre në Azinë juglindore dhe në Azinë lindore. Duke ardhur brenda të njëjtës logjik, zhvendosemi automatikisht tek një sferë tjetër shumë e rëndësishme që ka peshë specifike gjeopolitike shumë të rëndësishme në përcaktimin e ekuilibrave të ri gjeopolitik ndërkombëtar. Në 48 orët e fundit, kolonel, kemi patur një vizitë jashtëzakonisht të rëndësishme të princit të kurorës Mohammed bin Salman të Arabisë Saudite, i cili është pritur me nderimet më të mëdha në Washington, në Shtëpinë e Bardhë e kështu me radhë. Donald Trump gjithashtu është duke bërë një lojë që të lë pa mend, është duke ruajtur ekuilibra, ndërton ekuilibra të ri, mbyll vatra lufte, krijon tensione në momente të caktuara, godet momente të caktuara, kërcënon fort në momente të caktuara, por në tërësinë e tij objekcioni është të qetësojë gjitha vatrat, qoftë dhe nëpërmjet frikës. Arabia Saudite do të shkonte atje, ishte planifikuar, është lojtar shumë i rëndësishëm në lidhjen e mesme, dhe amerikanët po presin të pajtojnë Arabinë Saudite me Izraelin, apo të pranojnë akordin Abraham. Sauditët kanë thënë, nuk shkojmë në asnjë akord Abraham pa njohur shtet palestinez, e kështu me radhë. Kur shkoi princi i kurorës saudite në Washington, u hodhën shumë lobe brenda lobi izraelit, prej tyre më i rëndësishmi, që lëvizën Kongresin, lëvizën Senatin dhe i thanë, nuk keni për t'i dhënë Arabisë Saudite F-35. Trek ishin kërkesat e Arabisë Saudite. F-35, inteligjenca artificiale dhe energjia bërthamore civile. Të treja i mori dhe nga 600 miliard i premtoi amerikanëve $1 trilion. Benjamin Netanyahu ka përcjell mesazh sauditëve që nuk keni për të arritur edhe nëse ju ka premtuar Trumpi. Çfarë po luan Donald Trump në këtë pikë nevralgjike të globit? Nga njëra anë i jep sauditëve gjithë çfarë u kanë kërkuar të treja, i merr investimet e tyre nda, dhe nga ana tjetër u thot gazetarëve se edhe Izraelin do ta kënaqim dhe do ta gëzojmë. Çfarë po luhet? Me një zgjuarsi dhe vizion të jashtëzakonshëm edhe për Është shumë interesante. Gjithë ndryshe nga administrata Biden, që ishte një politike jashtme shumë e mjegullt, e cila nuk solli asgjë të mirë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju kujtohet deklarata e Trumpit që do ta kthejë Arabinë Saudite në paraja, në rast se ju kujtohet. E nuk arriti të bëjë asgjë sepse nuk ja doli dot bënte asgjë. Pa diskutim që presidenti Trump nga njëra anë është duke u përpjek të përmirësojë imazhin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës si garantues i sigurisë të vendeve të gjirit të GCC-s, për të përmirësuar imazhin që shkatërroi jo pa qëllim. Ishte krejtësisht e qëllimshme ajo që i bëri Netanyahu ndaj Dohas, për t'i friksuar të gjithë Katarit e ke fjalën. 6 vendet e tjera, pra 5 vendet e tjera si 6 janë antarët GCC-s, që unë ju godas kur të du dhe nuk pyes për asnjë, është nga njëra anë duke përmirësuar këtë. Dhe kemi parë dhe me takimin edhe me shkuarën tek avioni të emirit Al Thani, por kjo marrëveshje ka një rëndësi të jashtëzakonshme sepse po i tregon limite AIPAC-ut, gjë për cilën edhe unë, edhe ju kemi bërë disa analizat gjatë këtyre muajve, që AIPAC-u është në një rënje të frikshme, sepse tashmë vërtet ka për të gjithë ju që nuk e dini miq, është lobi më i madh izraelit në SBA që ndikon fuqimisht në politikën e jashtme amerikane. Po. Që ndikon për çdo gjë. Por që tashmë pas mbështetjes pa limit të këtij genocidi nga të dy administratat, kemi një kurs të ri? Po ka pa diskutim që ka një kurs të ri, sepse tashmë është zgjuar nga gjumi populli amerikan, nga njëra anë MAGA, nga ana tjetër baza e Partisë Demokratike, të cilët kanë bërë thirrje për ndryshimin e nivelit të mbështetjes pa limit të Izraelit. Dhe pikërisht të treja këto marrëveshje, të cilat unë do t'i cek një nga një rëndësinë e secilës,
për t'i treguar edhe njaut që nuk je ti më personi që më diskrediton mu para botës, po jam unë ai, sepse këtu ka pas disa pikpyetje të mëdha në televizionin, në media, në analiza, kush e drejton Amerikën. A drejtoi Izraeli Amerikën apo Amerika Izraelin? Këtu nuk ka diskutim që Amerikën e drejton Donald J. Trump. Dhe kjo është pikërisht në këtë linjë. E para. E dyta, dhënia avionëve F-35 është një lajm shumë i mirë, për shkak sepse kjo ul në mënyrë të konsiderueshme aftësitë e flotës ajrore të Izraelit si flotë e padiskutueshme, flota më moderne me aftësi dhe kapacitetet përfshi edhe padukshmërinë, pra padukshme, avionet e padukshëm F-35. Dhe në këtë konvështrim, dhënia e këtyre avionëve për Turqinë dhe pengesa që po i bëjnë vazhdon lobi Izraelit Turqisë për t'i marrë këto avion, që në fakt do t'i merrte Turqia shumë herë para Izraelit, shumë herë përpara vendeve tjera që janë ofruar edhe Indis, tashmë së fundmi edhe Arabi Saudite, për shkak se Turqia është vendi bazë që ka qenë në kufijime përpara Bashkimit Sovjetik për shumë dekada me radhë dhe sot në frontin me Federatën Ruse dhe me vende të tjera si Irani. Por këtu duket qasja me dy standarde e politikës jashtme. Artificial intelligence, pa diskutim që është shumë e rëndësishme për të ardhmen në Arabi Saudite, e cila sipas vizionit të MBS-it 2030 tenton ta përcaktoj, ta orientoj ekonominë e Arabisë Saudite një lloj me ekonominë siç ka bërë edhe Emiratet e Bashkuara Arabe, drejt shmangjes përdorimit të energjisë, pra të naftës, gazit, por përfitimeve tjera nëpërmjet aplikimit të shkencës, inteligjencës artificiale, nanoteknologjisë për e vetëm. Kurse për sa i përket teknologjisë civile nukleare, pa diskutim që këtu, edhe sikur mos t'jenë Shtetet e Bashkuara të afta, për cilët kjo ka qenë një vije kuqe për Izraelin, edhe këtë vit kuqe, fatmirësisht, presidenti Trump e ka kaluar, duke ja ofruar këtë teknologji. Dhe të mos keni asnjë dyshim që objektivi i Arabisë Saudite me fillimin e marrjes së kësaj teknologjie civile është që në të ardhmen pastaj ta çojë drejt armatosjes saj në rast se duhet, në rast se Irani shtohet në listën e 10 shteteve, pra 9 që janë bëhet shteti 10 si vend nuklear. Gjë për cilën nuk kam asnjë dyshim, që po të vendosi ta bëj, e bën brenda një kohe shumë të shkurtër. Patjetësisht. Qartë. Emiratet e Bashkuara Arabe, kolonel, që kanë një lloj ndërtojnë një lloj balance në vendet e gjirit me Arabinë Saudite, balance gjeopolitike apo të orientimit rajonit, lërujnë një lloj pedalone balancuese. I kanë firmosur F-35 për 3 vitesh dhe ende nuk i kanë marrë. Mendoni se zemrata në Izrael dhe në Tel Aviv ndaj Washingtonit dhe deklaratat se armatimi i Arabisë Saudite me F-35 e dobëson dhe godet supremacinë e aviacionit ushtarak të Izraelit në lindjen e mesme, a mundet ta pengoj që kjo marrëveshje e jashtëzakonshme të çohet deri në fund, apo mendoni se do të shkojë deri në fund? Edhe mund të mos shkojë deri në fund, por më lejo të të bëj një sqarim teleshikuesve. Arsyeja që Emiratet e Bashkuara Arabe nuk e kanë pranuar blerjen e avionëve F-35 nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës është sepse kushti i izraelitëve ka qenë që aftësitë dhe kapacitetet e këtyre avionëve të jenë 30-35% më të vogla se sa standardi në të cilat operojnë Shtetet e Bashkimit Evropian, flota ushtarake amerikane dhe izraelite. Izraeli kret ndryshe nga flota ushtarake ajrore F-35-ave A, B, C në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Bashkimin Evropian, i ka pranë quhet F-35i, ka sistemet e veta të të komunikimit, të luftës elektronike me radhë, një sër sistemesh të radarëve,
i përmirëson sipas aftësive dhe misioneve të veta. Nuk ka pranuar Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara për shkak sepse nuk donin të merrin diçka në një vlerë të njëjtë, po që nuk kishte aftësitë dhe kapacitetet e gjeneratës 5. Nga ana tjetër, kjo ngelet për të parë se çfarë kufizimesh do të kenë avionet F-35. Gjë më e zgjuar do të ishte që Arabia Saudite, Emiratet e Bashkuara, Katari, Kuvaiti, Bahreini, Pakistani dhe gjithë vendet e tjera të financonin së bashku me Malezin, Indonezin, të financonin së bashku në projektin Kan e gjeneratës 5 të Turqisë, në mënyrë që edhe vendet muslimane të kishin avionet e tyre të 5, gjeneratës 5. Kanë gjeneratës 5, po. Duke ardhur tek fundi apo ta rrumbullakosim dhe lindjen e mesme, sapo përmendët Irani mund të mbri dhe ditën që vendos të arrijë në shtet bërthamor e arrin. E dëgjova deklaratën e presidentit Trump në kohët e fundit, po hyn fort në rajon. U duk sikur u tërhoqën amerikanët për i moment nga Siria, po rikthehen fuqishëm Siri, po rikthehen lindjen e mesme dhe duket sikur do të jetë Trumpi guvernatori i ri lindjes mesme. Dhe vazhdon të thotë presidenti amerikan kolonel që Iranin vazhdojmë ta presim. Ta presim që të reagoj pozitivisht, ta marrim nga ana jonë, ta fusim në një marrëveshje paqe. Ndërkohë është mbledhur në Washington DC një mbledhje e opozitës iraniane, e mujahidinëve të Mekut, ka qenë Mike Pompeo, ajo përfaqësuesja e opozitës në Mërgim, Rajaui kanë qenë atje. Cili është kursi i vërtetë i Amerikës? Kërcënon në mënyrë që ta tërheq Iranin, ka kurs për t'i hap derën Iranit në një marrëveshje gjithëpërfshirëse për lindjen e mesme, apo ka një kurs për plasje me Teheranin dhe do të shkojë drejt këtij kursi? Cila mendoni se është vizioni i Washingtonit? Cili është vizioni i Washingtonit? Pardje kam qenë në Washington, kam qenë pjesë e një konference për cilën ju sapo analizuat, edhe në bashkëpunim me një pjesë të njerëzve të cilët kanë bërë të mundur botimin edhe 3 libra të fundit të Iranit që kanë bërë gjatë vitit kaluar. Është një Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe një pjesë agjencive të caktuara të Shtetet Bashkuara të Amerikës në bashkëpunim me akademikët, me biznesin, me komunitetin shumë të fuqishëm iranian në Shtetet Bashkuara të Amerikës, i cili është mbi 1 milion njerëz dhe që konsiderohet nga njerëzit nga komunitetet më inteligjente nga gjithë shtetet e tjera, është duke për gjatë 3 dekadave të fundit vazhdon të investojë fuqishëm në krijimin e kushteve për ndryshimin e regjimit. Dhe këtu kemi parë përpjekje, pavarësisht se përpjekjet frontale kanë qenë nga Izraeli nëpërmjet operacioneve të fshehta, operacioneve të hapura, vrasjes figurave kyçe nga një anë, po nga ana tjetër edhe forcimit të krijimit të aleancave dhe pikërisht ardha e Mohammed bin Salmanit dhe ofrimi i tij për të negociuar midis Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Iranit me qëllim qetësimin e situatës në lindjen e mesme, kanë vetëm një qëllim në mënyrë që spari të krijohen kushtet të ketë regjim, ndryshimin e regjimit në Iran, por që ky ndryshim regjimit vi nga brenda, të vi jo nëpërmjet një sulmi ushtarak, sepse sulmi ushtarak nga një anë është i kushtueshëm, nga ana tjetër nuk është i sigurt, por nga ana tjetër Shtetet e Bashkuara të Amerikës si rrugë e ndërmjetme vazhdojnë të investojnë në format dhe metodat e zakonshme të cilat ndiqen për arritjen e këtyre objektivave. Diplomaci, forcë ose siç thuhet, nga një anë karrotën, nga ana tjetër shkopin dhe nga ana tjetër vizioni shumë i qartë i presidentit Trump për të cimentuar projektimin e fuqisë së Shtetet Bashkuara të Amerikës në lindjen e mesme nëpërmjet forcimit të aleatëve, garancive të sigurisë, tashmë me Katarin, me Arabinë Saudite dhe mos lejimin e Izraelit për t'ia prish këtë lojë. Dakord. Duke të falenderuar për gjitha këto, përpara se ta mbyllim shumë shkurt, kolonel, se di që edhe ti e ke shumë për zemër Kosovën. Ashtu sikurse unë, bashkarisht flasim her pas here, sa flasim për Shqipërinë, aq edhe për Kosovën. Shkurt pa e zgjatur se kjo ndoshta do të meritojë një analizë vete.
Zoti Glauk Konjufca dështoi edhe ai në formimin e qeverisë dhe presidenti Zonja Vjosa Osmani ka shpallur 28 dhjetor si datën e zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë. Si e shikon të ardhmen e Kosovës, kolonel, në ndritën e zhvillimeve dhe të projekcionit amerikan për Ballkanin? Mendoni një rikthim të Zotit Kurti, kjo është, do ta vendosin qytetarët, sigurisht ne nuk e bëjmë dot Kasandre, as merremi me parashikime. Në termat makro, ku e sheh Kosovën duke shkuar? Është fatkeqësi e madhe që nuk u gjet një marrëveshje e përbashkët që forcat opozitare të kishin guximin që të lejonin krijimin e qeverisë dhe vazhdimin e punës së saj. Tashmë për disa muajsh, ata që po vujnë nuk janë qytetarët e Kosovës, qofshin këtu ministrat apo qeveria, ish qeveria e Kurtit, apo drejtuesit e opozitës, po janë qytetarët. Janë disa dhjetra mijëra qytetarë të cilët prej muajsh, pavarësisht se jetojnë fukarallik të madh, nuk marrin rrogat. Për shkak se nuk ka kalu buxheti. Gjermania me Zvicrën, kolonel. Dhe nga një anë, dhe nga ana tjetër duke i bërë një dëm të jashtëzakonshëm në përpara ndërkombëtarëve, Kosovës, për shkak se duke treguar që janë të paftë për të drejtuar vendin, për të krijuar, për të gjetur gjuna përbashkët. Unë besoj që do duhej që opozita të kishte guximin ta lejonte qeverinë të vazhdonte punën e saj. Por se kush do fitoj ata e di populli i Kosovës, unë nuk kam asnjë interes për asnjërin, ju e dini. Absolutisht. Ne Kosovën e kemi shpirt, e kemi zemër, e kemi pjesën tonë dhe mund të themi vetëm që i urojmë që sa më shpejt të bëhen këto zgjedhje dhe të krijohen dhe rezultati i saj të prodhojë një qeveri e cila të jetë produkt i nevojave dhe i dëshirës së popullit të Kosovës. Kolonel, falenderoj shumë. Isha shumë i lumtur që të kisha. Besoj se e njëjta ndjesi është dhe nga teleshikuesit e shumë, ndaj ju përcjellje dhe falenderimet e tyre. Shumë falenderit. Ju falenderit për ftesën. Miq të dashur, kaq kishim për sonte. Shumë zhvillime të mëdha, u përpoqëm që të bëjmë një 360 gradë në të gjithë cepat e planetit. U nisëm nga Tirana, zhvillime të mëdha do të ketë edhe në Tiranë, në rajonin e Ballkanit, në Kosovë, në Europë, në Ukrainë, lindjen e mesme, në detin e Kinës së Jugut. Ne do të jemi bashkërisht për t'i parë këto zhvillime hap pas hapi, minutë pas minute, por ju e dini, pjesën tjetër të zhvillimeve do ta ndiqni në numrin e ardhshëm. Natë e mirë për sonte.